Kiara bën komentin pikant për Luizin, duket se cifti janë në një konkurrencë të madhe se kush bën reklamen me të bukur. Bëhet fjale për një reklame që u bë para 2 ditësh nga Luizi në një klinike për mbjelljen e flokëve, ku Luizi shihet shumë i kuruar dhe bën një reklame transparente dhe humoristike, ku në fillim përdor termin me recepcionistën Ketu, mbillen leshtë, dhe me doktorin e pyet për origjinën turke dhe i thot i kujt je, me sa duket i ka pëlqyer dhe Kiarës reklama, ku të shkrinte se qeshuri menjëherë ka reaguar me një postim ky po që është mbreti për reklama ditët e fundit mbas sezonit. Luizi ka qenë shumë aktiv në reklama, ndërsa Kiara ka qenë pothuajse gjithëkohës aktive me reklama, ku Luizi në çdo postim apo reklame të Kiarës bente komente që e ngacmonin Kiarën. Tashme Kiara ja ktheu qokën duke e ngacmuar bashkëshortin. Por Luizi dihet se gjithmonë komentet i merr me sportivitet dhe fillon të luaj me Kiarën, duke ja kthyer asaj në formë humori çdo përgjigje. Përveç se lojtar, është një strateg i vërtet që e kthen Kiarën 360 gradë nga vetja. Një bashkëshort i mirë gjithmonë e menaxhon situatën dhe e respekton brishtesin që ka femra, prandaj merrni shembull nga Luizi të gjithë që e dëgjojnë, pasi kjo është pjekuri dhe mënyra më e mirë të kesh paqen e cift. Tashme një pyetje vjen për ju: kush nga cifti mendoni se bën reklama me të bukura? Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i personazh.